Ja ku jemi rikthyer në studio dhe çfarë më mirë se sa një gotë vere, sidomos e bardh në stilin që jemi, mund ta freskoj më mirë pas ditën tuaj. Ndoshta edhe mbrëmjen, po ndoshta për më të apasionuarit mund të nisë edhe më herët, sidomos në ditët e plazhit. Apo jo? Algerta dhe Irdi, Algerta Zisë dhe Irdi Lushi, mirëdita, mirë se erdhe, dy kampion të sommelierisë shqiptare me cilët krenohemi. Edhe që do të na japin disa këshilla sot, që të mos bëjmë gabime në përzgjedhjen e verave, e para, e dyta të largojmë pak atë kompleksin që kemi pasur ndër vite ndoshta dhe na ka bërë të mënjanojmë verat tona, vendase kundrejt atyre të huaja, kemi pasur pak këtë, ndoshta një lloj mosbesimi më tepër se sa kompleks. Edhe të dimë edhe se si duhet ta konsumojmë verën në verë. A mund të vim pa fund verë në verë? Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Urime për emisionin. Faleminderit. Pra, me qënë se nisëm me pjesën e komplekseve, komplekset kanë qenë për verat shqiptare, vazhdojnë të jenë akoma, por duhet theksoj diçka që të njëjtat komplekse që ekzistojnë këtu, kanë ekzistuar edhe në shumë vende të tjera të botës. Pra, bota e verës nuk është thjesht Franca, Italia dhe Spanja. Këto komplekse ekzistonin më parë, mund të themi, edhe në shtete si Gjermania, si Zelanda, si Australia, si Amerika, të cilat në ditët e sotme janë gigant prodhues, por edhe kanë një cilësi jashtëzakonisht shumë madhe. E njëjta gjë ndodhet edhe me verat shqiptare, që vitet e fundit kemi patur një rritje graduale dhe shumë të lartë të cilësisë. Këtë gjë e kanë provuar mjaft mirë shumë vera shqiptare nga i gjithë vendi, si duke filluar nga veriu deri në jug, në konkurset e ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare, ku kemi fituar medalje të arta, argjenta edhe tjera. Pra, ti Irt, si njohën si mirë, e bën lidhjen në kësaj shmangi që konsumatori shqiptari u ka bërë verave vendese me cilësinë e tyre, pra mënyrën e prodhimit. Sot ne mund të flasim për një cilësi ose standard të lartë prodhimit të verave vendese. Po, sot kemi shumë kantina shqiptare të cilat prodhojnë vera me një cilësi vërtet shumë të lartë dhe me një çmim një krahasim cilësi çmim mjaft të arsyeshëm, kjo është mjaft e rëndësishme, por duke qenë se jemi një vend shumë afër me Italinë, me Francën, dhe ata kanë një kulturë vere më të njohur, jo se kultura e tyre është më e vjetër se Shqipërisë, pasi Shqipëria ka kulturë vere që në kohën e Ilirëve të lashtë, por duke qenë se aty është më e përhapur dhe më e njohur, ka mbetur ato tabu që ato janë vendet ku vera prodhohet dhe vetëm vera e këtyre vendeve cilësore. Algerta, një tjetër paragjykim që ndoshta mund kemi pasur është që verat shqiptare që udhtojnë jashtë kanë cilësi më të mirë se sa ato që mbeten ose që bëhen për tregun vendas. Po. Sigurisht duke i shtuar pak edhe asaj që ta Irdi, ne kemi pasur një historik pas 90-s që na ka ndikuar pak të ai perceptimi jon për cilësinë e verës. Sigurisht ka qenë deri diku i drejtë. Kemi pasur disa vite të vështira, por duke filluar, unë do thoja që nga 2000-shën e kemi teknologji, një cilësi gjithë të mirë. Dhe gjithmonë më shumë po rritet cilësia, kemi një know-how tani më, nuk kemi më ato fazat e para të fillimit. Por me gjitha të, sigurisht krahasuar me vëndet e tjera, kemi ende rrugë. Jemi në rrugë të mirë me gjitha të, kemi gjithë mbështetje, prodhuesit shqiptarë kanë filluar edhe po përparojnë, qoftë në cilësi, qoftë në treg, qoftë edhe me imazhe, se imazhi është shumë i rëndësishëm, deri para pak kohësh ne mezi kishim etiketat. Ndërkohë që tani kemi etiketa dhe shumë të kuruara, përveç verësve pastaj që është një produkt shumë cilësor. Në tregun e jashtëm, sigurisht që ka produkte dhe ka prodhues të cilët prodhojnë specifikisht për tregun vendas, sikurse ka nga ata që të gjithë prodhimin e tyre ndoshta një pjesë e saj e eksportojnë. Unë nuk do të thoja që duhet të ketë këtë ndasin që ai produkti që shkon jashtë është me dëmos më i mirë apo më i keq se produkti që kemi. Duke u nisur nga kantina, duke u nisur nga historiku, nga cilësia e saj, ne mund të themi që verat kanë një cilësi dhe ruajnë një standard. Kështu që nuk jam dakord me këtë mendim. Plus që ne bashkë me Irdin i kemi provuar, kështu që mendoj që është e gabuar kjo pjesa. Sa zili që ju kanë ju shumë njerëz, po në të vërtetë kjo është thjesht një punë si një punë tjetër apo jo? Është një profesion mjaft i njohur
themi në bot, edhe në Shqipëri është bërë një profesion shumë i njohur, sommelier të rinj mbarojnë çdo vit kurset e trajnime në shoqatën tonë ose në shoqata të tjera ose edhe vijnë nga vendet siç janë Italia dhe Franca për të punuar në Shqipëri. Interesante. Restorantet nu themi high class janë ata që për momenti kanë futur sommelier flasin për pjesën e Tiranës. Është një figurë që ka filluar të plotësojë. Një restorant duhet të ketë patjetër një sommelier në sallë, pasi është ai i cili do bëj përzgjedhjen e të gjithë menus verave, si dhe mirëmbajtjen e qilarit dhe deri diku edhe shefin e sallës. Por sot jetojmë në botën e digitalizuar dhe informacioni është bërë jashtëzakonisht i gjinshëm në çfarëdo lloj kohe. Dhe kjo ka edhe të mirat, pasi çdo kush mund të futet në internet dhe lexojë diçka për një verë, por ka edhe ato anët negative, pasi ka edhe shumë persona të cilat janë bër auto sommelier, mund të themi, në thonjza. Unë desha të pyes në fakt, a mund të bëhet kushdo sommelier? Atëherë, sommelieri, pasi shumë vetas, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë, mendojnë që sommelieri është a figura e një njeriu të veshur me kostum, me kollar, si shumë kemë sa, që mja të gotën e verë dhe në hapë. Por, të jesh... Që i merë jesh, pak erë, thot disa fjalë që për masën, ndoshta nuk kanë asë shumë kuptim. Të jesh sommelier është jashtëzakonisht e vështirë, mund të themi, për sommelier profesionist, pasi nuk kemi të bëjmë asnjëherë vetëm me verën, të jesh një sommelier i kompletuar, duhet të kesh njohuri edhe nga birra, duhet të kesh njohuri edhe nga të gjitha llojet e distilateve, duhet të kesh njohuri edhe gastronomike të ushqimeve, njohuri për çajin, për kafen, për kakaon, për llojet e ndryshme të duhanit, edhe për ujin. Bukur. Dhe jam shumë dakord. Ashtu duhet ishte, dhe të gjitha këto në fakt janë njohuri që dikush mund t'i përftojë. Në përmjet një kursi, apo po, a ka ndonjë veçori që duhet të ketë një njeri, po them, në, nuk e di, në ndërtimin e aparatit, sommelier... si që ka këngtari zërin për të bërë këngtar, jo çdo kush mund bëhet këngtar? Sommelier mund bëhet çdo kush, naturisht që ka një limit moshe, mund të themi që më mirë është të fillosh një moshë relativisht të re, 18-20 vjeç nëse fillon është shumë mirë. Më pas, kur kalon një farë moshe, normal që edhe sensorët ndijues janë pak më të nga dalë, në mund të themi. Unë nuk po mbri dot të temën e sotme, sepse më kuriozon çdo gjë, më bën shumë kuriozitet edhe fakti se si e keni nisur ju të dy, ti vajzë ndër të tjera. Por mund të themi këtë, që për të bërë sommelier, mjafton që të kesh dëshirën edhe pasionin për të lexuar jashtëzakonisht shumë, për të provuar verat ndryshme, të mbash shënime, të memorizosh çdo gjë që ka lidhje me botën e verës. Algerta, do të pyes për para apo në fund, basi të kemi bërë bisedën jo, për cilën e me të është realisht shumë e rëndësishme fakti që është një botë e cila deri para pak kohë, sidomos në Shqipëri, ishte e dominuar nga meshkujt. Dhe tani ka filluar, ka ndryshuar, ne kemi shumë vajza të interesuara someliere. Por me të shkanë vërre, unë shumica është dhe që e kam për pasion, pra jo për punë, vinë bëjnë një kurs vetëm e vetëm se duan të njohin më shumë nga kjo bota e mrekullueshme e verës, të din ta shijojnë, ta përshtasin mirë me ushqimin, plus që ne kemi përparësinë që jemi edhe shumë ambisat mira, femrat në Shqipëri e kanë këtë. Që ka për shumë më të zhvilluar, vajzat apo femrat apo meshkujt këtë... Unë do të femrat aparatin. Dhe të fakti që meren shumë e gatini dhe njohin erzat, njohin lulet po, shumë, njohin furtat. Po, burat? Jo, kjo është e vërtet, për shkak se janë në kontakt më të shpesht, le të thami, me erzat, me ushqimet, që kanë aroma këto, dhe shqisën e kanë më të trajnuar, se sa meshkujt në këtë rast. Ama, kuzhinierët më të mirë janë burra, apo s'ka lidhje me këtë? Nuk ka lidhje. Në konkursin botëror që u zhvillua në Belgjik, vendi i dytë fitoi një femër. Po. Bravo, një vajzë. Nuk është... Tani, do t'ju zë pak në befasinë, e sot gatuam me kale, ose kale, si që njëtë njëhet. Çfarë të të shkonte me për shembull një pjatë makarona me këtë produkt, përse të akon verave?
Të kuqe apo të bardhë si fillim? Do të lasë shirme? Atëherë. Pastat me kill, kam përshtypjen se do kishte edhe ingredient tjerë, vaj ulliri ndoshta. Patjetër. Ashtu, kështu që sigurisht kill është një nga baristet që ka hyrë shumë në modë dhe është pak e vështirë në fakt kohët e fundit me tendencën vegetariane për të përshtatur verat, sidomos verat e kuqe. Mm-hmm. Është mirë të qëndrojmë ke verat e bardha do të thonë roze. Bukur. Kanë më pak alkolicitet, kanë pak tanine, por vaj ullirit, më falë, pak acilitet, por vaj ullirit e ndimon që ta asë njansohen. Dhe gjithmonë duhet kemi parasysh që kur ta kombinojmë, nuk duhet i bëjmë ndesh këto aromat dhe shijet, sepse nëse unë do të thajë nëse do këshim një verë të kuqe me kell, kell është vetvetiu që ka pak atë hitësinë që e sjell në tavolinë dhe tek pasta, kështu që një verë e kuqe do dukej shumë e keqe, do dukej një përshtatje shumë e gabuar. Kështu që letërim tek verat e bardha, vera kjo ne kemi sjell një shesh të zi që shesh të bardhë që e kemi dhe varietetin tipik shqiptar. Kështu që unë mendoj që ajo do shkonte mirë. Mendova se do t'ju zija në befasi, por jeni aq të përgatitur sa e nxorët në pa të gjithë në një urinë tuaj, edhe meqense jemi tek verat e bardha, edhe për gatimin e ditës sonë të sotme, atëherë le të flasim për secilën nga këto varietete ose shishe që ju keni sjell, edhe duke i dhënë një përgjigje edhe pyetjes a mund a është vera e bardhë më preferuar e kësaj stine, apo mund gjithsesi të përzjedhim një verë të kuqe që të mos ketë atë lloj rëndese që ka, ose që na shijon më shumë në dimër? Po, tjetër. Sot kemi përzjedhur 4 vera. Në fakt, një verë me gaz, që është një spumante, një verë të bardhë, e cila ishte nga një varietet shqiptar mjaft i njohur sheshi i bardhë, një verë roze e prodhuar nga varieteti Sangiovese edhe një verë të kuqe me varietetin Merlot. Pra, në qofse do bënim një degustim në radhë siç duhet të fillojmë gjithmonë me verën me gaz. Okej. Okay. Kalojmë tek vera e bardhë, vera roze edhe në fund tek vera e kuqe. Okej. Okay. Duke qenë se jemi në stinë e verës, thamë që përshtatja më e mirë me vapën mund të themi është një verë me gaz, një spumante, pasi ajo pihet në temperatura mjaft të freskëta, jemi në 6-8 gradë ose 10 gradë. Okay. Dhe është një pije mjaft e mirë që mund shijohet edhe pas një ushqim thjesht buzdetit duke shijuar pamjen. Tani, kur është ai momenti që ti e kupton që e paske tepruar? Se buzdeti nuk e kupton atë moment. Ky moment është personal për çdo njeri, pasi të gjithë e kanë asimilimin e alkoolit, e kanë trupi i njeriu të ka ndryshe për çdo për çdo person. Por nëse mund të flasim nga ana mjekësore, themi që një gotë verë në ditë është perfekte okay. për të sjellë një ekuilibër në organizëm, ndihmon organizmin. Edhe nëse është e bardhë dhe nëse është e kuqe, ose përgjithsisht nëse është e bardhë ose e kuqe, nuk është një problem një gotë verë ose edhe pjetë të tjera alkolike, nuk bëjmë fjalë vetëm për verën. Edhe birra është mjaft e ushqyeshme dhe shumë mirë për organizmin në momentet që pihet sasit që duan. Njëjta gjë kalojmë edhe për distilatet e ndryshme, për akin që e kemi mjaft për hapur tonë në Shqipëri ose për lloje të tjera, por gjithmonë në masën e caktuar. Masat moderuara. Nga bulzat, do të kalojmë tek një verë e bardhë. Absolutisht. Zakonisht sommelierët këtë thonë, renditja është bulzat, pastaj vim tek vera e bardhë dhe pas verës e bardhë rozea dhe vera kuqe. Vera e bardhë, verat e bardha sigurisht janë të preferuara sepse po ashtu shërbejnë në temperaturat ulta, ne gjithmonë kemi para ato kovat me akull në të cilat përpiqemi ta ftohim shpejt verën e bardhë duke qenë se janë temperaturat shumë të larta. Kështu që temperaturat pak të ulta, freskia që vera e bardhë ka, duke qenë se ka aciditet më të lartë, bën shumë të preferuar qoftë edhe me ushqimet e detit, sepse ne jemi në këtë periudhën që jemi në plazh, konsumojmë goxha ushqime deti, po qoftë edhe me djathrat, me pjata të leta, antipastash. Për frutat kemi ato rezervat tona somelier të thonë gjithë. Ajo pritja futa kot. Tu bëra gafën që s'duhet bërë përpara somelierëve të bashkoni verën e bardhë me frutat. Si shkon vendi?
çfarë ka kjo? Të keq. Frutat kanë aciditet, dhe ëmbëlsi, dhe me verën e bardhë, cila ka aciditet, por jo ëmbëlsi, frutat do humbasin komplet, vera do bëhet shumë çuditshme. Një rregull që mund të themi është që gjithmonë ushqimet e ëmbla, pra frutat dhe ëmbëlsira kërkojnë verë të ëmbël. Ushqimet e ëmbla, ëmbëlsirat dhe frutat që kanë nivel shikeri të lartë, duan verë të ëmbël. E kuptova. Tani frutat më çfarë do shkojnë? Së më ngrillën fat. Ti më se ti shoqëroj. Në përgjithësi është pak e vështirë të kombinohen frutat, sidomos ato që kanë aciditet të lartë. Pra, një verë ta përshtatësh me një verë të ndenjur. Është pak e vështirë. Ndërsa në pjatat të kompozuara, po themi, ku është ëmbëlsira dhe është shoqëruar me fruta, shkon mirë. Por që vetëm frutat me verën është pak... Dhe nëse o sjellim në një restorant në verë, bustikët, me frutat, lidhuni me Algerte. Bukur, çfarë duhet të themi akoma për të bardhën? E bardha, sigurisht që ne preferojmë dreka, darka, nuk ka rëndësi, në mbazditja jemi në temperaturat larta, kështu që jemi dhe afër detit, kështu që vera e bardhë është ai kombinimi perfekt. Unë realisht e preferoj verën e bardhë, qoftë edhe kur e shoh përballë spumante, e preferoj verën e bardhë sepse sigurisht që është shumë personale, por që është për mua është në një moment edhe meditimi. Thjesht vera e bardhë afër detit, ndërkohë që Jirdi kishte buzët afër detit, unë kam verën e bardhë afër detit. Ashtu pas keni ndarë, domethënë. Pse jam kurioze, pse është më diskriminuar se vera e kuqe ose të paktën shumica e njerëzve? Nuk mund të themi e diskriminuar, pasi mund të jetë në ato fjalë diskriminuar këtu në Shqipëri, por në një vend tjetër të botës vera e bardhë mund të jetë e preferuar. Po them, tek ne. E diskriminuar për shkak se duket sikur vera e kuqe është më e pastër. Jo, kjo mund të ketë ndodhur, ndoshta për shkak se cilësia e verave të bardha, po flasim si shqiptare, edhe të verave të importit që kanë ardhur, kanë qenë ato të cilësisë së ulët. E qartë. Ose ruajtja e tyre nuk është bërë në mënyrën e duhur, pasi vera është gjallë. Ajo nëse nuk ruhet në vendin e duhur, në temperaturën e duhur, ndryshon komplet karakteristikat e saj. Pra, një verë bardhë që turoj freskinë duhet të ketë një vend posaçëm, një temperaturë posaçme dhe gjithmonë kemi edhe rastin kur tregtohen në kohën jo të sakt. Pra, për shembull, një mund të kemi një verë të bardhë e cila ka kaluar një periudhë shumë të gjatë në qilar, edhe ajo e ka kaluar ciklin e saj të jetës nga pjesa maksimale ku jep ekselencën dhe është në rënje. Aha. Dhe ajo nuk duhet nxirret në treg? Jo, ajo mund nxirret në treg, por në momentin që ti e konsumon nuk të jep ato ndjesi siç mund të ishte përpara 2 vjetësh kur kishte arritur kulmin e saj. Kjo ka shkaktuar edhe tabun tjetër që verat e bardha janë gjithmonë ato që duhet pijen të reja. Pra, sot jemi 2022, preferojnë verat që janë të 2021-shit apo 2020-s. Por dhe kjo nuk është e sakt, pasi jetëgjatësia e një verës varet gjithmonë nga varieteti me cilin është prodhuar dhe nga teknika e prodhimit. Kemi fare mire edhe verat bardha të cilat mund të vjetrohen për një periudhë të gjatë kohe ose të relativisht gjatë, ose verë të bardhë të cilat maksimumin e tyre nuk e shprehin me njëherë vitin pas ardhës, por pas 2 ose 3 vjetësh. Sa shumë duhet të dini që të bini një gotë verë të mirë? Do të kalojmë tek rozeja? Apo kishe diçka tjetër për të shtuar? Një ndihmë që mund të jetë për gjithë për përzgjedhjen e një vere të mirë është gjithmonë në momentin kur jemi në një dyqan verash. E para që mund të bëjnë është shohim në etiketë, jo vetëm vitin e prodhimit, nuk do bëra tabu, por të shohim edhe tipologjinë e verës. Pra, mjaft etiketa japin varietetin, japin zonën e prodhimit, nga kjo mund kuptojmë që nëse kemi bëmi një verë në zonën e veriut italisë, normalisht që janë verat e bardha atje dominojnë, janë më të mira, ka më shumë freski për shkak të vetë klimës. Duhet kemi parasysh edhe kategorinë e verave ku kemi bën, pra piramidën cilësisë. Vendet e Europës kanë një kategorizim të cilësisë, pra siç janë DOC, DOCG, IGT, të gjitha këto duhen të pranojnë. Kush është në maj? Në maj është DOCG për Italinë. Po. Për Francën është AOP.
për Gjermaninë. Të dim shumë gjëra. Po, përsëri duhet të dim shumë. Ne komplikohet. Se shiko, shumica e, po them, njerëzve të thjeshtë shkojnë dhe shohin vitin e prodhimit dhe nivelin alkolik. Po, alkoli. 14, shumë mirë. Ka edhe një detaj tjetër, kur prodhuesi dhe mbushësi është i njëjtë, vera është cilësore, ose futet e ato verat që kanë një nivel goxha të lartë. Çfarë do të thotë kjo, se e di që për shumë njerëz është të pak... Prodhuesin e kuptoj mbushësi? Sepse ndonjëherë lëngu prodhohet në një kantin, transportohet në një kantin tjetër, e gjithë kjo bën që shumë gjëra të humbasin. Edhe pastaj mbushet atje dhe dërgohet ndoshta në Europë, ndoshta në Amerikë. Po kuptojmë këtë ku është e shkruar? Është gjithmonë mbrapa, është shkruar në shishe. Ligjet janë mjaft forta dhe ata janë të detyruar që t'japin si vendin e prodhimit edhe mbushjen ku është bërë shishja. Pra shkruhet prodhuar dhe mbushur në filan vend. Në kantin, rast, ose prodhuar në zonë dhe mbushur në kantin. Që prodhuar dhe mbushur në të njëjtin vend është një sigurim më shumë. Është një sigurim më shumë. Sa më pak stres të pësoj vera gjatë procesit të transportit dhe të mbushjes, aq më cilësore do të jetë ajo. Bukur. Atëherë, rozeja është një tjetër lloj vere që të paktën në Shqipëri dhe kjo nuk para porositet. Ndoshta në ndonjë aperitiv, po rrallë herë të paktën unë kam hasur, ju nga eksperjenca. Rozeja është një verë e cila jo vetëm në Shqipëri, por edhe në botë njihet pak ose pak janë ato vendet të cilat e prodhojnë ose preferojnë ta prodhojnë një verë të tillë. Ndryshe nga që mund besojnë shumë veta, rozeja nuk është prodhimi bashkimi verës kuqe me verës bardhë. Jo, shumica mendojnë që është çfarë mbetet nga vera e kuqe. Jo, prodhimi rozes, ose prodhohet nga varietet i kuq i cili nuk ka shumë substancë njëruese, si që mund tjetë një pamid, i shqiptar, një varietet shqiptar i zonës Pogradecit, po, cili prodhohet në verës. Po, është në aroma, jo po jo? Çdo varietet ka aromat e veta unike. Ose mund prodhohet nëpërmjet një fermentimi me kontakt pjesëm me lëkurat. Pra çdo varietet rushi kuq mund të bëhet një rozë. Kontakti me lëkurat dhe cilë përmban të gjitha substancat njëruse dhe taninet do jetë një kozjate e caktuar të cilin e zgjedh enologu i kantinës, sipas nuancës ngjyrës që do t'i japi ai rozes në fund. Bukur. Do të kalojmë tek e kuqja? Po. Është Elgerta? Po. Specialistja? Tash ti në Shqipëri ekziston pak miti që në verë pihet vera bardhë. Po. Okej, sigurisht që preferohet, edhe ne i thamë gjitha arsyet pse, por edhe vera e kuqe, sidomos verat e kuqe me grad alkolike pak të ulët, shkojnë shumë mirë me ushqimet që ne konsumojmë. Sigurisht, shumica e ushqimeve të peshku, të detit, e preferojnë po ashtu verën e bardhë, por një gatim, le të themi, peskatriçja, për shembull, që është një peshë që ka yndyrë. Janë peshë të mëdhenjtë, të cilat kanë masë yndyrore, e cila në fund të gatimit bën që pjata vetë kërkojë një verë me pak tanicitet. Dhe një e tillë është merloti që ne kemi zgjedhur, i cili është një merlot elegant, pra është një merlot që nuk ka shumë gratë të lartë alkoholike, po dhe taniciteti nuk është shumë shumë i egër, shumë i vrullshëm në gojë. Duhet kemi parasysh gjithmonë që për sa më komplekse të jetë pjata e gatuar, aq që edhe më komplekse do duhet edhe vera, mund të themi. Pra një pjatë, siç tha Algerta, peshku që është mjaft komplekse, mund të jetë një tavë peshku bashkë me perime të tjera, mund të shkojë shumë mirë me një verë të kuqe. Tani unë formulën e mora vesh. Të ëmblat shkojnë me vera të ëmbla, të fortat me shije të forta, shije delikate me shije delikate. Absolutisht. Kjo është. Nuk duhet të vjen desh asnjëherë. Gjithmonë nuk duhet të maskoj vera shijen e ushqimit apo ushqimi shijen e verës, do të jenë në harmoni. E qartë. Cilën nga këto shishe do të hapim, sepse momenti hapjes së një shishe verë është gjithashtu një performancë më vete që shumë njerëz duan ta bëjnë si një sommelier të vërtet. Thëmë se duhet provojmë sheshin e bardhë, pasi është një verë shqiptare për të thyrë edhe tabut. Është një verë shqiptare i prodhuar nga një varietet 100% shqiptar dhe që ka një cilësi jashtëzakonisht shumë të lartë. Dakord, jam dakord me ty. Përpara se të hapësh edhe një pyetje të fundit, rozeja është mund të shoqërojë ushqime gjithashtu? Çdo lloj vere shoqëron ushqime. Okay, rozen mund kemi shoqëruar me pjata, me pasta ose me risotto të ndryshme. Okej. Okay.
Hapim këtë sheshin e bardha atëherë. Këto dy gotat janë të mia, më keni lënë. E kemi ndarë kështu. Bravo Algerta. Çfarë duhet të kemi parasysh në hapje? Po. Çfarë duhet të kemi parasysh në hapje? Atëherë në procesin e hapjes gjithmonë me anë të hapses. Presim pjesën e kapsulës në rrethin e poshtëm, pasi lart mund të kemi edhe të rrëshkasit dhe të dëmtohemi. Gjithmonë duhet shohim nëse për shkak se vera ruhet në qilar ose në frigorifer posaçëm mund krijohen edhe myqin, pjesën e sipërme të tapës, edhe në atë rast duhet i fshijmë një pecet. Okej. Kaq. Nëpërmjet turieles. Duhet të kemi hapse të mirë. Po, kjo është hapse standarde e cila përdoret. Dhe gjithmonë hapsen jo deri në fund të mos të thapën. Nëpërmjet levës tretjim etapa do dali shumë butë. Pasi mund kemi vënë re në disa restorante që tërheqin dhe bëjnë atë zhurmën, nuk është etike. Nuk është etike në radhë parë dhe në qoftë se do ishim në një konkurs, më një herë do humbisje shumë pikë. Po. Tani këtë duhet të më shpjegosh. Pjesa e nuhatjes tash, të gjithë të bëhen kurioze. Është një shprehje që nëse tapa mban erën e verës, vera nuk mban erën e tapës. Vera nuk mban erën e tapës. Atëra era është okay. Era e tapës shkaktohet për shkak të një lloj kërpudhe, e cila rritet në lëvorën e pemës që përdoret për prodhimin e tapës. Pra tapa mund të vi erë këtë erë të specifike, të cilat është gjithmonë e dallueshme. Dhe kjo ndodhë edhe në verat më të mira, mund ndodhë edhe në shishe që kushtojnë mira euro. Atë prodhusi nuk është përgjegjës, nuk mund të angarkojmë me këtë përgjegjësi. Jo, nuk mund të angarkojmë me këtë përgjegjësi, pasi kemi kantina që prodhojnë mira shishe dhe aji nuk mund të kontrolloj çdo tap një nga një. Për të eliminuar, ka plot opsionet të cilat janë zhvilluar në ditët e sotme, janë tapat e plastike. Ose cilat, të qelqit. Ose të qelqit. Ato plastike në fakt janë një konglomerat glukoze, diçka të tillë, e cila është gjithmonë mund të themi organike. E qartë. I ruajnë po aq mirë sa po, si po aq mirë. Yes. Kemi tapat me fileto, edhe kjo është një zgjidhje mjaft e përhapur sidomos në qoftë në zonën e Zelandës së Re mund të themi që ato janë tapat primare të përdorura atje. Edhe tapat e qelqit, të cilët kanë dalë kohët e fundit, kjo është bërë si një zgjidhje më high class, pasi duket si verë më prestigjioze se sa tapat me fileto. Bukur. Tani, një të shtën në gotë, edhe do të përshëndetemi bashkë. Ka që është sasia që duhet të shkojnë në një gotë verë? Gjithmonë, maksimumi është 1.3 gotë. Shiko, se do të të ndike hedër më shumë mirë të ike për me hilë. 1.3 gotë. Shiko, unë duhet të bëgëzuar për të ardhme në duaj bitë gjitha. Kampion të Shqipërisë dhe përfajsues të sommelierisë shqiptare, ku do që shkoni. Faleminderit që ishit me në studio, pa dëshim. Faleminderit që në aftuar. Ishte kënaqësi. Kënaqësi. Gëzuar dhe ju mishë dashur që në ndoqët dhe tani, dhe sigurisht që do të vazhdonit në ndiqni, sepse kemi të tjera materiale për ju. Gëzuar.